Pas disa javë negociatash, ligjvënësit amerikanë arritën një marrëveshje për t'i dhënë Ukrainës miliarda dollarë në ndihma humanitare dhe ushtarake, shumë më tepër se kërkesa që kishte bërë Shtëpia Bardhë. Kjo paketë financiare ka të ngjarë të jetë vetëm fillimi i ndihmës amerikane për Ukrainën. I think the world has to respond. Unë mendoj se bota duhet të përgjigjet dhe të ndihmojë këta refugjat, dhe ne po shqyrtojmë një paketë ndihmash ekonomike, humanitare dhe ushtarake prej miliarda dollarësh, që mendoj se do të jetë vetëm fillimi. Kjo do të pasohet me ndihma të tjera, tha ligjvënësi demokrat Adam Schiff. Përpjekjet e Ukrainës morën një mbështetje të re të martën me njoftimin se Polonia është e gatshme të dërgojë në Ukrainë avion luftarak MiG-29, por ligjvënësit amerikanë janë të shqetësuar se vonesat burokratike po pengojnë dërgimin e ndihmave ushtarake. There is strong agreement. Ekziston një marrëveshje e fortë për të furnizuar Ukrainën me armët mbrojtëse që i nevojiten, dhe ne e kemi bërë këtë. Këtë kanë bërë edhe aleatet tanë. Ne kemi qenë mjaft të efektshëm në dërgimin e këtyre pajisjeve tek Ukrainasit, kështu që unë nuk e kam të qartë se pse po zgjat kaq shumë përpjekja për dërgimin e avioneve në Ukrainë. Presidenti Zelenski e ka bërë të qartë se ai ka nevojë për ta, tha senatori demokrat Ben Cardin. Një zyrtar e lartë e Departamentit të Shtetit u tha ligjvënësve se vendimi i presidentit rus Vladimir Putin për të sulmuar Ukrainën e ka vënë popullin e tij në shënjestër të sanksioneve të ashpra, duke zhdukur 30 vjet përparim brenda pak ditësh. As Putin tries to reduce Ukraine to rubble, he is also turning Russia into a prison. Ndërsa Putini përpiqet ta kthejë Ukrainën në rënoja, ai po e kthen Rusinë në burg. Kartat e kreditit dhe bankomatet nuk funksionojnë më. Kontrollat e kapitalit po sjellin pasoja, ushqimet e importuara, teknologjia dhe mallrat e tjera po shterojnë. Dhe së fundmi liria e shtypit në Rusi po ndeshet me kufizime të forta, ndërkohë që qeveria po shfrytëzon parat që i përkasin popullit rus për të financuar luftën dhe për të ndalur zhvlerësimin e rublës, tha zyrtarja e lartë e Departamentit të Shtetit Victoria Nuland. Ndërsa vendimi për të ndalur importet ruse të naftës dhe gazit natyror do të ketë ndikim edhe tek amerikanët, ligjvënësit amerikan nga të dyja partitë e mirëpritën vendimin e presidentit Biden. Americans are willing to make sacrifices to support. Amerikanët janë të gatshëm të bëjnë sakrifica për të mbështetur rezistencën e guximshme të ukrainasve për të mbrojtur demokracinë, e cila ka një domethënie të madhe për amerikanët për shkak të historisë sonë, por janë gjithashtu të rëndësishëm hapat që mund të ndërmarrim për të ndalur rritjen e çmimit të karburantit, tha senatori demokrat Richard Blumenthal. Spiral upward of gasoline prices. Por ligjvënësit amerikanë gjithashtu vazhdojnë të theksojnë se mbështetja amerikane nuk do të përfshi angazhimin direkt ushtarak në terren. Unë mendoj se asnjë vend i NATO-s, përfshirë vendin ton, nuk është i përgatitur të angazhohet në një përballje direkte me ruset për Ukrainën, tha udhëheqësi i pakicës në Senat, Mitch McConnell.